Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Leonora Jakupi prej vitesh mban primatin e një prej femrave më të bukur të showbizit shqiptar. Përkundër viteve që kalojnë, këngëtarja vazhdon të shkëlqejë. Padyshim që fajtori për këtë është gjeni, por edhe Leonora kontribon me përkujdese dhe rituale të mirëmbajtjes ndaj lëkurës. Krahas trajtimeve profesionale, i preferuari Leonorës është në kushte shtëpie. Në një intervist, ajo ka treguar kohë më parë se maska që e bën gjithmonë është me të bardhat e vezës dhe limonit. Maska ka kosto shumë të ullet me produkte që të gjithë i kemi në shtëpi dhe ka efekt mahnitës, si shduka dhe në fytyrën e saj.